Një aksident I rënd është regjistruar mëngjesin e kësaj të mërkurre në Lezhë. Dy persona mbeten të plagosur, pasi automjeti me të cilin udhetonin, dolin nga rruga dhe u përplas me një pikë karburanti. Aksidenti ndodhi rreth orës së 9 së mërkurrës në superstradën Lezhë-Milot, në afërsi të fshatit Ishull-Shëngjin. Nga aksidenti mbeten të plagosur drejtuesi I mjetit I Volkswagen, Dajan Nikolli, 20 vjeç, dhe pasagjeri që udhëtonte me të, shtetasi Adrian Paloka, 17 vjeç. Ata u dërguan me urgjencë në spitalin rajonal të Lezhës, ndërsa drejtuesi I mjetit mësohet se ndodhet në gjendje të rëndë për jetën dhe është transportuar drejt spitalit të traumës në Tiranë. Sipas të dhënave, mjeti tip Volkswagen po lëvizte në drejtim të Lezhës, ndërsa drejtuesi I tij ka humbur kontrollin, duke përfunduar në pikën e karburantit. Menjëherë në vendngjarje kanë bërritur forcat e policisë, ambulanca dhe zjarfikëset, ndërkohë nga ana e policisë po hetohet për shkaqe që quan në këtë aksident të rëndë.